Tash kalojmë te një temë tjetër, e ftoj Erionin në dhomën e kuqe. Erion, nuk i nevoj për atë mikrofon. Ah, okej. Erion, si je? Mirë, mirë. Si po kalon? Po mirë, po mundohë me kalu mirë, po si dëmës të ditë të funit nuk e ditë, më dhe në kam fillu mu mërzit ka pak edhe... Pse je mërzit? Po, kjo ambientin mbyllur, çdo ditë më shumë, është komplet ndryshe kër shikon nga jashtë, edhe ndoshta më mund t'jepni nga banorët e vetëm që unë e kam lodhë shumë produksionin me mesajës çdo ditë që du t'jem pjesë, du t'jem pjesë, por realisht kur vjen këtu brenda, çdo ditë që kalon fillon e bëhet një atmosferë më mbytëse. Fillon e përjeton me bo edhe disa gjona që për shembull i ke bon fillim ose fillon edhe nuk duron dot shumë zhurma që me bo debat të ashpër sikur i kam bon fillim. Fillon edhe një farë misie që dje edhe kesh me pa e gjot vogën që ose fillim i kapësh aty si kapësh. Se di, dhe nga bazditja është shumë atmosferë mbytëse këtu. Në bazditje që fillon lojat e mbrapa sikur harrohet. Pastaj, pra, ditën një cmajome ki problem? Dhe në bas ditë pak problem. Pastaj, nata po ashtu, shtë ish me fletë, tri menja vetëm jashtë, ke gjonat për shambull, qa do boja jashtë, po tisha jashtë, do boja këte. Mërë krasimin një jetën këtu brenda, qa do bëjnë nesër, do pi kafe, pi cigare, ha më gjesë, kash. Po fillon dhe më thonë e ndje vetën që po bëhen pak si dëmel. Po, këtë jave keni pas një loj shumë aktive, edhe ti ke qenë këgja kryesori aty, krye komandante. Absolut që po, absolut që ka qenë dy loja që unë veqej, kjo ka qenë edhe ajo diskotekave, këto kanë qenë shumë buga, i kam shiju në maksimum. Më tha ma herët që nuk kanë diku kur gjo nominimet e te. Absolut, ja, absolut, asë nuk e kam pas që është e fare atë pjesë mendim. Asë kam mëndu hiq. Erion, para se me hynë në It's My Home, e ke shprej një dëshirë, kur të shbu pytja se këndo me e taku e ke thoni emër. Nështë ta vedim për kënd, po aj person po të pretë në obor, kështë që të ftoj me shku në obor. Po shpej. Jubus po të kalëzë. Jubus. A për të morën vesh ta heq? Jo, bë pëngoj ta ngoj. Jo, malësia një nga Shqipnia, ta mërë me zemër që shmosh. Me zemër, se që... Trupuj, kukës, bërëm sol, fëll një sinajnë. Trujt zoti, fëll një që një zhërë. Edhe anina e mburat njërë, po anina dishysh, kur ta posh mosh, lënë 2 metra i madhë. Telët sa në të i gjonë, kur ta veç, për në e ullë. O, Erion, edhe Asan, mi gjabib, më prajm jena, më zdazni të arë sigore. A zbën a? Po zbën. Vesh më ty mu, ka pak. Po zbën, ti zbën. Ajde, ko. Sko gojle është ti në vesh, në qëtu, e ujt, e kolli masanina. Qështi? E, ku kesh të t'kallzu? Po, borë. Ku ta vesh bocit ka është t'u dhe për kavaje. Për kavaje? E, shet 2 metra burë i malë, e ke pas qështë folin ata? Si, e një mire, qkemi, qaka. Ti po folë si burë, që shoshe për një a kalëzëm? Valë është nëshë. A o mirë. Për ditë e mamë jëtë zotë. Qëre bosë që për të thëmë? Nuk për të bëjë rafë, për një me o që ashtu. Kosova pa Shqipnia gjysë. Shqipnia pa Kosova është pasë si pasë. Dhe ti shtire të bazë, valë i bazë vetë. A për të aprishin këto, për të ngujnë, a? Ja, për ngujnë, për ngujnë. Për një me? Të për mënuhën me dalë, për ja për hinë apet. O? Ka të zëhë burë. O, për ullë. A je malësore, ju? Po, të shkom qërë, pa. A ke pasë qërë më në pa? Gjithë. Për një me? Gjithë, unë kur nuk flenë, pa apo YouTube. Më bre? Kur? Në është ta ma me nëzje presë, unë me dalë, që sa ti mi abo tip me qita ti.
Sërzi. Qa shumë që më dhe? Shumë. Jeta hunë, kësha zemë. Bile edhe me vlajnë me këta do më hunë këtë të shojë. E shola ki jetë me gotë. A po më mërë vesh guhën? 100%. Për në me? Po, për nejnë atë lidhë me miqasime, me tërvice, me... O? Po, po, pa tjetër shumë. Edhe bile shola ki një jetë gotë. Faliminire edhe ti bosë. 3, 4, 5, e krej që ajni, edhe vesh sa ma shumë që është ma mirë. 31. A, këke i ri? Me ta shtryllë buzën të omëllë qëtë. Ja, se besaj. Ja, pa. Ja, në u ka rejtë. Kom harrua basë kër i kom postë 31. Ja, ja, se s'ke harru. A t'ka morë mulli për të shpijës? Normal. A ka normët, po? Po, vlau i ka arë për jashtë, të kom taku këto. E ku është taj? Filon. Prima? Bo, lartë u ka ka. A om duket ma terra që ja Madrid. Po, lartë, po s'ka jo. A tja, ta është fillon rrinë veç ditë. Po s'ko qarë pa ardhaj për mua? S'ko kështu ka ka për muaj, a i ven aty. Ja. Unë jëmë dimel, bo, s'kom qef ish me fjetë. Vesh me shifat. Unë kom qef dikon hof, mos me zhalit. Kom qef dikon me shku ko, vish terë, diqysh, vish dy sahadri. Po ka njëherë po më lonë pa duhan. Këtu a? Po. Për ima? Edhe i kom thonë, mos më prosh duhan hurë të banjë, se ati jetë marja jo mu. Kush? Ta e thonë jashtë. A vlavjeta këta këtu s'po të lonë? Aj, aha, thash kështë këtu. Jo, ta një onisë këpërja tje karvësh, mës mi dalë në omizi. Mi Gjabib. A? Qysh po galon? Miru, po qysh të hojde po ide. Qysh po të jetë si nda laverat. Te që ta është miru, po vështë kanë zonë më me hitu. Këne të shkryva që të vloa. Këne ka Kosova, gëgjat ka ndollë da laverat, veç anë ka Shqipnia në mëjsh qështu. E kom njët me shku në Shqipni, po tash edhe aqim duket mi kanë morë vesh. Në pas ka një e këfart. Përnima, te këtena në Elbasan e kam i lotja që mi kanë morë të vesh da laverat, e kom njët me hija njëna ka mafell. Ka vloa nejnë. A njënë ku morën vesh, një me më të vetë ty. A di gjuën, a di gjuën a duër si Top Channel i me bo me titra. Ja që di, vëllohë! Kështu? Kë e ke lonë Mi Gjabib apo mnin? Ha, po? Kë e ke lonë Audin? Jahudin? Audin! Audin, që ty jashtë të këmë lonë? Ja, ba, që kërri... O, kërri fajtë gjive, o batë. Së është i vija, ba. O, e mora në hisop, që ashtu në mërgjë këmë morë. Së në kërë smarë kështu me porë. Më që ke morë Prishtinës, rend? Jo, ty i beja morë atë porët Martinit. Edhe kështë me bleker shku e more veresi porët në gjepi kam. Qështoni me dalavire, bat, kur, po na morë kërkosëm kam. Ja, bat, se s'kom përnu në kërë. Atë me të abonit vetëne. Hajt. Ta këshirë me apet, dikë unë Kosovarë që ajo. Së është Kosovarë që që ke pyte shumë të veti, po... A di ku ne e thuj me njaqë? Me njaqë? Po. E di. Ha. Bravo. Kva qilë? E di. Ha, lalt kërë, peqo. Na e në malësi i Gjakovës, na e në malësi i Gjakovës, e di. Ku, du një trollohë, ka njëherë që këmë. Ja, unë s'torë lavë në kolajkë. Vesh thëmë, ku ka me hani qarë, botë, të ku është dinë me më kaldu. Jo, vesh ujnë, se po jo habitin ata ju, edhe. Këplun nga ta pëthëshin. Po, e... Kva qilës, a? Ja. A ndërru si shpesiva, që thëmë? Ja, ja, e fërkësion. Ani lamil, ku ne e thëjnë, bat? A? Lamil.